Do të ndrojmë tani temë, është mbajtur edhe sot seanca filestare në rastin e 53 milion eurove, ku të akuzuar për keq përdorim të detyrës zyrtare, janë ish-ministri i infrastrukturës Palekaj dhe tre bashkëpunëtorët e tij, Esed Berisha, Nebi Shatri dhe Besim Tahiri. Ata akuzohen se i kanë te i kaluar kompetencat dhe nuk i kanë përmbushur detyrat zyrtare, duke i shkaktuar kështu dëm buxhetit të shtetit. Në departamentin e krimeve të rënda në gjykatën themelore në Prishtinë është mbajtur seanca fillestare në rastin e 53 milion eurove, të ndara shtesë për Bechtel Enka për autostradën Prishtinë-Hani-Elezit. Sipas prokurorit të prokurorisë speciale Valdet Gashi, 4 persona akuzohen për shkak të dyshimit se kanë keqpërdorur detyrën zyrtare, me që rast buxhetit të Republikës i kanë shkaktuar dëme në vlera milionçe. Të akuzuarit për këtë rast janë ish ministri infrastrukturës Palekaj, këshilltari i lartë politikës Esed Berisha, ish sekretari i përgjithshëm Nebi Shatri dhe drejtori i prokurimit publik Besim Tahiri. Akt akuza lexuar nga prokurori ngarkon të Banderit se kundërligjshëm ja kanë ndarë 53 milion euro kompanisë Bechtel Enka. Janë të akuzuar që në emër të Zotit se afatit përfundimit punimit deri në datën 30/12/2018, Ministria e Infrastrukturës të paguaj kostët financiare shtesë me llogaritë e përturit të ekonomik Bechtel Enka në vlerë për 45 milion euro, e cila shumë me shpenzimet e të vëshës për 18% arrin shumën për 53,1 milion euro. Si pas prokurorit, ndonëse të pandehurit kanë qenë në djeni që si pas aneks kontratës, kosteja shtesë në emër të shtyrjes e afatit të punimeve të jetë 14.778 euro, me dashje kishin nënshkruar një marveshje të re pa kosto. Si pasuaj dhe primimin kriminuset të pandehurit, buxhetit të Republikës Kosovës i e shkaktuar dëm në shkallë të madhe në vlerë për 38.321.346 euro. Pas leximit të akt akuzës, të gjithë këta janë deklaruar të pafajshëm. E avokati i të akuzuarit Palekaj tha se akt akuzat ndaj klientit të tij janë të porositura dhe tendencioze. E dëgjuat një akt akuz e cila është ngritur mbi bazën e standardit zero të provave dhe është një akt akuz e cila është porositur, tendencioze, me cilën ne do të ballafaqohemi profesionalisht. Seanca radhës për këtë rast është caktuar me 17 qershor në orën